Përshëndetje nderuar teleshikues, unë juroj mirëseardhjen në një intervistë ekskluzive që do të zhvilloj ditën e sotme, një ditë pasi strategjia e zgjerimit për vitin 2012-2013 u publikua nga komisioneri për zgjerimin Stefan Füle, e ku së bashku me të mbritjet e progres raporti për secilin vend të Ballkanit Perëndimor. Në 69 faqe analitike u bë edhe rekomandimi pozitiv nga Komisioni Evropian për Këshillin e Ministrave të Bashkimit Evropian për statusin e vendit kandidat për Shqipërinë. Një fazë re në marrëdhëniet kontraktuale të vendit tonë me familjen e përbashkët evropiane. Por pyetja shtrohet në ç'është stad jemi pikërisht në këtë pikë të rrugtimit në integrimin drejt Bashkimit Evropian. Sa larg është statusi, sa e vështirë mund të jetë dhjetori për Shqipërinë? Ka skepticizëm midis vendeve anëtare dhe a mjafton vetëm vullneti politik për ta tejkaluar këtë çast? E mbi të gjitha, ky vullnet për zgjerimin që Europa tregoi, a duhet shfrytzuar nga pikpamja kohore edhe nga Shqipëria për të përfituar sa më shpejt, jo vetëm statusin, por edhe negociatat dhe çfarë i përmidis. Për këtë arsye kam nderin dhe kënaqësinë të ftuar të kem ambasadorin e Bashkimit Evropian në vendin tonë, zotin Tetor e Sequi. Përshëndetje zoti Sequi, faleminderit që pranuat ftesën e ABCNEWS. My pleasure. Zoti Sequi, raport progresi që ne e morëm dje nga komisioneri për zgjerimin Stefan Füle, është një reflektim realist i gjetjeve, apo rekomandimi pozitiv, është një reflektim pozitiv i gjetjeve, apo një lloj inkurajimi për proceset e Shqipërisë cilat kanë qenë të gëdelsuara dhe krejt papritur morën një vrull me synimin për t'i finalizuar njëherë një. I think it is both realistic and encouraging. It is realistic because it comes at the end of a long process of hard work from both the Albanian side and the Commission side. It is encouraging. Unë mendoj që është në fakt edhe realist, por po ashtu është edhe inkurajues. Është realist pasi vjen në fund të një procesi, pasi është bërë një punë e gjatë, jo vetëm nga pala institucioneve shqiptare, por edhe nga ana e Komisionit Evropian. It gives the picture of the situation today and it explains what Albania should do in order to progress towards Europe. Dhe raporti i progresit jep sot një panoram të situatës së Shqipërisë për momentin, por po ashtu edhe shpjegon se çfarë duhet bërë dhe se cilat duhet jenë hapat që duhen ndërmarrë në mënyrë që Shqipëria të ecë përpara në rrugtimin e saj drejt Bashkimit Evropian. It is encouraging because it gives credit to everybody. Është inkurajues pasi i jep meritat të gjithëve, but at the same time draws responsibility because progressing in this path it is an opportunity but also responsibility. Por nga ana tjetër është edhe një dokument i cili tregon edhe përgjegjësitë, pra ka pasur ecuri, por do të ketë edhe përgjegjësi në të ardhmen për të ecur përpara. Një ditë më pas, politika shqiptare, siç ndodh me çdo raport që vjen nga Brukseli, e lexoj në dy mënyra të ndryshme. Nga njëra anë, për majorancën dhe shefin e saj, ishte një ditë historike, u festua me fishik zjarr, për liderin e opozitës ishte një provim vjeshtë i cili u kalua me kushte nga Shqipëria, ku Komisioni Evropian vlerësoi meritat e opozitës në proces. Për ambasadorin Sequi, çfarë ishte ky rekomandim? I read the progress that in 1 year has been achieved. Unë lexoj që në një vit ka patur progres i cili është arritur, pra kemi pasur përparime. 1 year ago, it was very difficult to imagine that in October 2012, the Commission could have recommended the candidate status subject to some further measures to be adopted. Mund t'ju them që përpara një viti ka qenë tepër e vështirë që të imagjinonim, për shembull, që një vit më pas, në tetor të vitit 2012, Komisioni Evropian do të vinte me rekomandimin për dhënien e statusit të vendit kandidat për Shqipërinë, pavarësisht se duhen plotësuar disa kushte dhe duhen ndërmarrë disa masa. All this was achieved through a process which was probably complex, which was probably not easy in some phases, but which brought reforms. Dhe e gjitha kjo është arritur me anën e një procesi i cili ndoshta ishte kompleks, nuk ishte i lehtë, por gjithsesi u erdhëm pra në këtë fazë ku patëm këto arritje. Those reforms which were needed in order to allow and enable us to propose to member states, to the council, granting candidate status to Albania.
Ishin pra disa reformat e cilat u arritën, reformat e cilat ishin të nevojshme në mënyrë që ne të rekomandonim shteteve anëtare, pra Këshillit, që t'i japë Shqipërisë statusin e vendit kandidat. So this is for me, the acknowledgement of a task almost accomplished, and also an encouragement for proceeding in the future with two words that you have used. Pra, kjo për mua tregon që ne e kemi parë se çfarë pune është bërë, detyrat që janë pothuajse të përmbushurat, por nga ana tjetër është edhe një inkurajim për sa i përket të ardhmes, dhe bëhet fjalë për dy fjalë të cilat janë përmendur. Dialogue and consensus. Dialogu dhe konsensusi. Sometimes the dialogue is vibrant, but what is important is dialogue is productive. Dhe ndonjëherë ky dialog është të jetë i gjallë, por ajo që është e rëndësishme është që të jetë konstruktiv. Dhe në këtë suaz, sa të vështira ju duken kushtet deri në dhjetor, kur do duhet që Këshilli i Ministrave të Bashkimit Evropian t'japi okejin për statusin e vendit kandidat? I believe that the achievement is within reach. Unë besoj që arritjet janë të mundshme. In brief, the recommendation of candidate status is subject to a reform, some measures to be adopted in the judicial and administrative field, and to the completion of the parliamentary rules of procedures reform. Pra unë besoj që këto arritje janë të mundshme, dhe me pak fjalë mund të them që rekomandimi i Komisionit Evropian është pra gjithmonë me anën e plotësimit të disa masave të cilat ne i kemi identifikuar, dhe këto masa kanë të bëjnë me reformën e gjyqësor, pra me ligjet e caktuara, me reformën në administrat, por po ashtu edhe me reformën e rregullores së parlamentit. And I think this is absolutely possible, provided that all the actors involved in this process continue to show commitment, readiness for consensus, and readiness for dialogue. Dhe unë mendoj që e gjitha kjo është tërësisht e mundshme, pra në mënyrë absolute është e mundshme, por gjithnjë me kusht që të gjithë aktorët që janë të përfshirë në këtë proces të vazhdojnë të përdorin angazhimin e tyre, po ashtu gatishmërinë për konsensus, si dhe gatishmërinë për dialog. Which is precisely what the Council, what Member States want to see in order to agree with the recommendation of the European Commission. Dhe unë mund të them që kjo është pikërisht ajo që dëshirojnë të shikojnë shtetet anëtare, pra Këshilli, në mënyrë që edhe ata të bien dakord me rekomandimin e Komisionit Evropian. Por opozita i ka vendosur disa kushte, qoftë për votimin e ligjit, projekt për gjykatën e lartë, apo qoftë edhe qëndrimin që ndajnë palët për dy çështje tek rregulloria e parlamentit. The suggestion, I think it is precisely what I already said, which is keeping discussing, keeping the dialogue open, keeping showing a spirit of compromise in order to achieve a result which is in the interest of all Albanians. Dhe sugjerimi im pra do të ishte pikërisht ajo që kam thënë deri më tash, që është që duhet mbajtur, është e nevojshme që dialogu të mbahet i hapur, është e nevojshme që të përdoret e njëjta frymë kompromisi në mënyrë që të arrihen rezultate të mëtejshme si ato që janë arritur deri më tash. And this obviously applies to all the Albanian political forces. Dhe kjo sigurisht që mund të thuhet për të gjitha partitë politike. Now, for example, let's take the parliamentary rules of procedures reform. Për shembull, le të marrim si shembull reformën që duhet arritur në lidhje me rregulloren e parlamentit. I have detected openness from all the actors. Unë kam vënë re, pra kam parë që të gjitha palët janë të hapura për të arritur këtë. What people do not know is that there is already an agreement on 34 amendments of 27 articles on the parliamentary rules of procedures. Ajo që njerëzit në fakt nuk e din, ose për cilën nuk janë të ndërgjegjshëm, është që në fakt është rënë dakord për 34 amendamente të 27 neneve që kanë të bëjnë me reformën e rregullores së parlamentit. Which is the proof that
the results are possible when there is commitment. Që tregon, pra kjo është dëshmi që rezultatet janë të mundshme atëherë kur ekziston edhe vullneti. Ose që mund të dështosh edhe vetëm kur 2 pika mungojnë nga shumë të tjera të arritura. Yes, but when you are 2 points from agreement, you can also more easily succeed than when you are 36 points from agreement. Po, por nga ana tjetër është më e lehtë që të bihet dakord kur jemi vetëm 2 pika larg njëri tjetrit se sa kur jemi 36 pika më larg. Është e vërtetë që në Bruksel, përpara se të publikojë Progres raporti, ishin diku afër palët në gjetjen e një konsensusi për rregullorin e parlamentit dhe diçka si rrëfen qiell të hapur e prishi këtë mundësi. I don't know, probably we need to ask the parties involved. Nuk e di, ndoshta do të ishte më mirë që të pyeteshin palët që janë të përfshira. Pra parashikoj që do të keni përsëri ECA-ke në për selit e partive politike. Visits? Sudden visits. In general, I think that visits are the proof that there is a dialogue which is open, and exchanging views, exchanging ideas, exchanging opinions is, I think, very important for progressing. I have the utmost respect for all the political actors for the simple reason that when we speak and we exchange views, I detect the real willingness to go on. Sometimes it might seem complicated, but I see that the goodwill is there. Atëherë mund të them që vizitat janë dëshmia e faktit që dialogu është i hapur, që dhe unë mendoj që është mirë kur shkëmbehen idera, kur shkëmbehen pikpamje të ndryshme, pra kur njerëzit janë të hapur për dialog, pasi kjo është tepër e rëndësishme për të ecur përpara. Dhe mund t'ju them që unë kam respektin më të madh të mundshëm për të gjithë aktorët politik në Shqipëri, dhe mendoj që kur ka pra një shkëmbim të këtill, dhe unë e kam parë këtë shkëmbim idesh, atëherë aty vihet edhe dëshira e mirë dhe vullneti për të ecur përpara. And I want to make an example and tell you a story. Dhe unë dëshiroj që ta ilustroj këtë me anën e një shembulli dhe një ngjarjeje. For example, there was a moment in which the electoral reform seemed to be difficult, a difficult achievement. Mund të them që ka qenë një moment kur reforma zgjedhore duke sigurisht e teje të vështirë për të arritur. And I should say that I have the greatest respect for those who were involved in this reform, Mr. Usmali and Mr. Bilukbashi from one side and Mr. Gignuri and Mr. Ciuci from the other side. Mund të them në fakt që unë kam po ashtu respektin më të madh për sa i përket të gjithë atyre që kanë qenë të përfshirë në këtë reformë, pra në bisedime. Pra nga njëra anë kemi zotin Rusmali dhe zotin Bylukbashi, dhe nga ana tjetër zotin Gjiknuri dhe zotin Ruçi. We had the habit to meet very informally with some of the people I mentioned. Dhe ne e kishim bërë zakon që me disa nga këto personat që unë i përmenda takoheshim her pas here. There was in particular a difficult point to be agreed upon. Dhe në fakt bëhej fjalë për një pikë tejet të vështirë për cilën duhet të arrihej marrëveshja. We used to have coffees together to speak very openly about what any possible solution could have been. Dhe ne pra pinim kafe bashk dhe bisedonim hapur për ato që mund të ishin ku mund të arriheshin pra marrëveshjet. But that day it was really very difficult, so I made a proposal. Let's have a cognac instead of coffee. Ka qenë vërtet e vështirë dhe atëherë sugjerimi im ishte që më mirë të pim konjak se sa kafe sot. It was 5 o'clock in the afternoon. Ishte ora 5 pasdite. Did not work. Nuk funksionoi. So I said, okay, let's have another cognac. E po unë atëherë thash, le të pim një konjak tjetër. And it worked a little bit better. Dhe sikur filloi të funksiononte çik më mirë. Then we saw a dove. A dove. Dhe pastaj ne pam një pëllumb. We were in an outside terrace,
just coming next to our table, where we were sitting. Në një verandë, në një terras, dhe erdhi ky Pollumbi dhe ul shumë afër nesh. And one of the person who were part of this informal meeting said, this is a good omen. Dhe një nga këto personat pra që vinte gjithmonë në këto takime që bënë, në këto takime jo zyrtare, tha, atëherë kjo tregon që do të kemi habere të mira. And after the second cognac, we were rather, so to say, inclined to be positive. Dhe mund të them që pas konjakut të dytë, sikur kishim të gjitha një, të themi, dëshirë më të mirë për të qenë pozitiv. We started laughing. Filluam të qeshnim me njëri tjetrin. And the two gentlemen found an agreement. Dhe të dy zotrinjt pastaj arritën një marrëveshje. What do I want to say? Dhe çfarë po përpiqem të them me anë të këtij ilustrimi? Is that if we are able to build, or if you are able to build on at the end of the day, of the spirit of consensus and compromise, then results are possible. Atëherë, ajo që dua të them pra është që në qoftë se njerëzit kanë mundësi që të ndërtojnë mbi atë frym konsensusit dhe kompromisit që është përdorur, atëherë rezultatet janë të mundshme. Atëherë, avuj alkooli, do të përpiqemi të krijojmë atmosferën përreth politikanëve shqiptar deri në 28 nëntor. Zoti ambasador, përpos vullnetit politik që është e qartë i nevojshëm për të përmbushur 3 kushtet e vendosura deri në marrjen e statusit, a ka skepticizëm në vendet anëtare? Member states expect clearly Albania to show commitment. Shtetet anëtare presin qartë që Shqipëria të tregojë angazhim. And obviously commitment is based and can be shown when you have results. Dhe ky angazhim tregohet qartë pra kur të jepen rezultatet, me anë të rezultateve. Therefore, member states want to see results. Me pak fjalë, shtetet anëtare dëshirojnë të shikojnë rezultate. And as far as I understand, and as far as I know Albanians, I think that results are absolutely achievable. Me aq sa kuptoj unë, me aq sa që njoh unë shqiptarët, jam i mendimit që rezultatet janë teje të mundshme. Integration is a merit-based process. Integrimi është një proces i bazuar tek merita. And that means it is based on achievements, on results. Që do të thotë që bazohet tek arritja, tek rezultatet. Member states want to see results. Dhe shtetet anëtare dëshirojnë të shikojnë rezultate. Kjo vlen për të gjitha vendet? Pra, në momentin që përmbushen 3 kushtet, nuk ka asnjë arsye tjetër për të justifikuar çfarë do lloj skepticizmi që mund të kenë? We need to be very clear on the process. Duhet të jemi tepër të qartë për sa i përket procesit. The recommendation of the Commission for granting candidate status to Albania is subject to the completion of the reforms that I mentioned. Rekomandimi i Komisionit Evropian për t'i dhënë Shqipërisë statusin e vendit kandidat është bërë me idenë që do të plotësohen ato reforma, do të përmbushen ato reforma të cilat unë i përmenda. Based on the recommendation, the European Council, that means member states, will take their decision. Dhe shtetet anëtare ose Këshilli Evropian do ta marrë vendimin e vet duke u bazuar tek rekomandimi i Komisionit Evropian. Once the candidate status is approved by the European Council, then it will be necessary to start the negotiations, to open the negotiation in order to progress towards Europe. Dhe pasi të jetë miratuar statusi i vendit kandidat nga Këshilli Evropian, atëherë do të jetë e nevojshme që të çelen negociatat për anëtarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. In order to open negotiations, it will be necessary to complete the key priorities. It will be necessary to progress in the reforms. And as Commissioner Füle said yesterday, the quality of the 2013 elections are a very important aspect in deciding when to start the negotiations.
Dhe mund të them pra që për këtë, për çeljen e negociatave, është e nevojshme dhe e rëndësishme që të plotësohen dhe të përmbushen të gjitha prioritetet kyçe, pra është e nevojshme që të ecet përpara dhe të ketë përparim në lidhje me reformat, dhe ndërkohë, ashtu siç e tha edhe komisioneri Fyle dje, cilësia e zgjedhjeve të përgjithshme parlamentare të vitit 2013 është një aspekt tejet i rëndësishëm në lidhje me këtë çështje. It comes after. Now we have to concentrate on the reforms which are needed in order to convince member states that status should be granted. Dhe sigurisht kjo do të vi më vonë, por ndërkohë ne tani duhet përqendrohemi tek përmbushja e reformave të nevojshme në mënyrë që ta bindim Këshillin Evropian që të jap statusin e vendit kandidat për Shqipërinë. But it's clearly necessary to start working in that direction. Dhe natyrisht që është tejet e qartë që duhet të fillohet puna pikërisht për këtë gjë. And in this period, also implementation of the reforms of the laws which have been passed, it is very important. Po ashtu, në këtë periudhë është tepër e rëndësishme që të shikojmë pra zbatimin e ligjeve të cilat janë aprovuar tashmë nga Parlamenti. I very much welcome the fact that the implementation of the electoral reform is underway, and this is a very important achievement. Unë në fakt e kam mirëpritur dhe i përgëzoj palët për faktin që kanë filluar zbatimin e reformës zgjedhore, sepse kjo është vërtet e rëndësishme. And I trust that this sense of direction will continue. Dhe kam besim që kjo është po shkojmë pra në drejtimin e duhur. Në rast se tre kushtet do të plotësoheshin, mund të ketë rrezik sërish për statusin? Ku diplomacia shqiptare duhet të shtojë dinamikën në aktivitetit saj gjatë kësaj periudhe? Yesterday I had, as you had as well, a very interesting conversation with Minister Panariti. Dje, ashtu siç e keni ditur dhe siç e dini pra dhe ju, kam patur një bisedë tejet interesante me ministrin e jashtëm të Shqipërisë, zotin Edmond Panariti. Minister Panariti is very well aware of the importance to present the achievements made by Albania and eventually made by Albania in the best possible way. Zoti Panariti është tepër i qartë dhe e di pra që është shumë e rëndësishme që të prezantohen, të jepen këto arritje që do të bëhen nga Shqipëria në mënyrën më të mirë të mundshme. But in order to present the achievements, you first have to have the achievements. Por, në mënyrë që të prezantosh këto arritje, së pari duhen arritur këto gjëra. Vetë komisioneri për zgjerimin Shtefan Fyle cilsoi një vrull zgjerimi, Kroacia vitin tjetër anëtare, Serbia me status, Mali zi me negociata. Shqipëria shpreson të ketë statusin dietor, por në rast se nuk e merr këtë status, a është këtë një dështim i Bashkimit Evropian? I always prefer to focus on successes rather than failures. Unë gjithmonë kam dëshirë që ne të përqendrohemi te sukseset dhe jo tek dështimet e mundshme. In psychology there is a concept, the concept of self-fulfilling prophecies. Në psikologji ekziston një koncept i cili është koncepti i profecive që i përmbush vetë personi. So this is why I prefer to focus on dhe unë prandaj përpiqem të përqendrohem tek kjo pikë, pra suksesi. But prophecies needs to be helped. Por edhe profecit vetë duhen ndihmuar. Now, as I said, the integration process is a merit-based process. Siç e thash edhe më parë, procesi i integrimit është një proces i cili bazohet tek merita. Every country is assessed according to its own merits. Çdo vend, secili shtet vlerësohet në bazë të meritave të veta. And to, of course, individual process. Dhe në bazë të ecurisë apo të përparimit që bën çdo shtet. Last year, when I presented the progress report, I stressed with all the interlocutors that it was of critical importance to avoid the possibility for Albania to be left behind. Vjet për shembull, kur unë kam biseduar me bashkëbiseduesit e mi, unë kam theksuar faktin që ishte një rëndësie tejet kritike që Shqipëria të mos lihej pas vendeve të tjera. 1 year later, the Commission is recommending candidate status, subject clearly to the measures that I described. Komisioni ka rekomanduar dhënien e statusit të vendit kandidat për Shqipërinë me të plotësuar ato reformat të cilat unë i kam përmendur.
in order the good prophecy to be fulfilled, we need to keep the pace, we need to keep the focus, we need to keep the commitment. Por në mënyrë që kjo profeci të përmbushet, kjo profeci e mirë të përmbushet, ne nuk duhet të harrojmë angazhimin ton, duhet të kemi fokusin gjatë gjithë kohës, duhet të mbajmë këtë ritëm. This is why I prefer to think about a success of Albania above all and before all, rather than a success for the Commission. Dhe prandaj unë preferoj që të mendoj për suksesin dhe të referojmë pra suksesit të Shqipërisë si një sukses mbi dhe përpara çdo gjëje. But for this, still some hard work is needed. Por ama për këtë ende është e nevojshme që të bëhet punë në këtë aspekt. Dhe për ta mbyllur këtë argument, sa kohë shihni nga momenti i statusit deri në çeljen e negociatave, dhe kjo do të ndërvaret më së shumti nga përmbushja e angazhimeve të Shqipërisë, apo mund të ndikojë dhe fakti se 2013 do të jetë një vit elektoral për shumë vende të Europës, dhe ndoshta kjo mund ta ngadalsojë disi vullnetin e Bashkimit Evropian për të vijuar me shpejtësi me zgjerimin. The 12 key priorities are an important element in deciding when the negotiations could start, because in the opinion of the European Commission, 12 prioritetet kyçe janë një element i rëndësishëm për të vendosur se kur do të çelen negociatat me Shqipërinë. Kjo për arsye se, because it is clearly stated that negotiations should start based on implementation of the key priorities, of the 12 key priorities. Sepse është thënë tepër qartë që negociatat do të çelen pasi të jenë përmbushur dhe të jenë zbatuar të 12 prioritetet kyçe. And yesterday, Commissioner Füle clearly stated that a good quality of the elections will be a crucial element in deciding the date for the start of the negotiations. Dhe dje komisioneri Füle e ka thënë shumë qartë që një cilësi e mirë e zgjedhjeve të vitit 2013 do të jetë element kyç pra jetik për të vendosur datën e çeljes së negociatave. It is difficult to say today when the date for the starting negotiation could be. But what we can say today is that we are rather sure that elections in Europe would not impact on the starting of the negotiations, provided that results are achieved by Albania. Por mund të themi një gjë me siguri, e cila është që zgjedhjet që do të ndodhin në Europë nuk do të kenë efekt mbi datën apo çeljen e negociatave për Shqipërinë, pasi kjo do të ketë të bëjë me rezultatet që do të tregojë Shqipëria. Pra, është e vështirë që ne sot të japim një datë të caktuar pikërisht për këto gjëra që tham më parë. Zoti ambasador, duke e lënë pas argumentin progres raport, status apo çelje negociatash, unë do dua të ndalem edhe në një çështje për cilën ju keni patur një ndjeshmëri të veçantë gjatë këtyre ditëve. Disa ish përsekutuar politik kanë hyrë në ditën e 20 të grevës së orisë. 2 prej tyre kanë tentuar të vetë flijohen duke u djegur, ju i keni vizituar edhe në spital. Majoranca më tonë se ka respektuar ligjin në trajtimin e tyre. Kryeministri ka cilësuar një grevë me natyrë politike. Grevistët tregojnë vendosur për të çuar deri në fund. Cila mendoni se është zgjidhja? You're right, I visited I think 11 days ago the strikers in their tent because I wanted to understand more. I was also requested by Brasso to understand more. I visited the hunger striker in the hospital. Obviously, these kind of incidents are very sad. Keni të drejtë pra kur thoni që në fakt unë kam shkuar dhe i kam vizituar grevistët, kam shkuar, i kam takuar ata në tentën e tyre, pasi unë dëshiroja që të kuptoja më mirë se çfarë kërkojnë ata. Jo vetëm unë, por ishte edhe një kërkesë nga Brukseli për të kuptuar më mirë vetë grevistët. Po ashtu, unë kam shkuar edhe në spital ku kam vizituar grevistin e parë dhe sigurisht pra që
Ne dëshironim të kuptonim më mirë situatën në fjalë. As you know, yesterday the delegation and member states of the European Union, so ambassadors in Tirana, have expressed their compassion for this incident. There was a second hunger striker yesterday who burned himself. Dhe siç e dini edhe ju, delegacioni i Bashkimit Evropian, por po ashtu edhe shtetet anëtare të cilat janë të përfaqësuara në Shqipëri, pra me anë të ambasadorëve të tyre, së bashku ne kemi lëshuar një deklaratë ku kemi shprehur dëmshurinë tonë për incidentin, sepse siç e thatë edhe ju, në fakt një grevist i dytë i ka vënë flakën vetes dia. A compassion for a painful human situation. Dëmshuri për një situatë të dhimbshme njerëzore. And myself and the ambassadors of the European Union here expressed the hope, made an appeal for the possibility to address individual cases related to the application of the law on compensations through dialogue. Unë, së bashku me ambasadorët e tjerë të bashkimit të shteteve anëtare të Bashkimit Evropian, kemi shprehur shpresën tonë që pra ne shpresojmë që këto raste individuale do të trajtohen me anën e zbatimit të ligjit. We hope that this problem could find soon a solution. Ne shpresojmë që së shpejti për këtë problem do të gjendet një zgjidhje. In particular for those cases which cannot be resolved with implementation of the law of 2007. E sidomos për ato raste të cilat nuk mund të zgjidhen vetëm duke zbatuar ose me anë të zbatimit të ligjit të vitit 2007. And once more I'm using this key word in the European Union, which is implementation. Dhe edhe një herë unë po përdor një fjalë kyçe për Bashkimin Evropian, e cila është zbatimi i ligjit. Çka do të jetë edhe lejtmotivi i punës politikës shqiptare deri në statusën çeljen e negociatave, me ç'kuptoj. I'm sure. Jam i sigurt për këtë. Zoti ambasador, ju falenderoj që pranuat ftesën e ABCNEWS për këtë intervistë. Ju uroj punë të mbar. E shpresojmë ta bëjmë një intervistë sërish, ta ripërsërisim pas dhjetorit, pasi vendet anëtare kanë marrë vendimin për dhënien e statusit. This would be for me the best Christmas present. Kjo do të ishte për mua dhurata më e mirë për festat e Krishtlindjeve dhe Vitit të Ri. And I'm sure that this would be the same for a reason of happy celebration for all the Albanians. Dhe jam i sigurt që kjo do të jetë një arsye që edhe gjithë shqiptarët të festojnë të lumtur. There is a sentence that really impressed me. There is a sentence that really impressed me by Ismail Kadare in the interview that I had with him. Është një fjali e cila mua më ka lënë bresa teje të veçanta nga dialogu ose nga intervista që bëra unë me shkrimtarin e shquar shqiptar, zotin Ismail Kadare. I'm not trying to invade your camp. Dhe nuk po përpiqem që të kaloj nga ana juaj e gazetarisë. I wouldn't be so good. Sepse nuk do të ishte ndoshta i suksesshëm. Mr. Kadare said that the natural state for Albania, for Albanians, it is Europe. Zoti Kadare tha që Europa për Shqipërinë është gjendja e natyrshme e shqiptarëve dhe Shqipërisë. There is no other place, there is no other way, there is no other solution. Nuk ka asnjë vend tjetër, nuk ka asnjë zgjidhje tjetër, nuk ka asnjë mënyrë tjetër. And I'm sure that when Albanians decide to mobilize their energies, they are able to achieve wonderful results. Dhe unë jam i sigurt që kur shqiptarët vendosin që të mobilizojnë energjitë e tyre, ata janë në gjendje që të arrijnë dhe të kapin rezultate të mrekullueshme. Edhe pa alkool. Shpresojmë. Zoti ambasador, faleminderit që ishit në ABCNEWS. Thank you. Thank you very much, Sonila. Të nderuar teleshikues, isha në këtë intervistë ekskluzive me ambasadorin e Bashkimit Evropian në vendin tonë, zotin Tetor e Sequi, një ditë pas publikimit të progres raportit, e pasi është realizuar dorëzimit e krerët më të lartë shtetit shqiptar dhe politikës shqiptare. Faleminderit që na ndoqët. Mirupafshim.